Shumë rënë. Vëllai, me të vërtetë po them, shumë rënë e kena përjetu vrasjen e Naserit. Shumë jam i etun për me kon me Naserin, mu taku edhe herë si përpara. Po s'bohen ato. Naser isha një lodhë, çapat, ikim kafke si vogël për faqe dhe kje jo mirë është, qetë është. Na kanë kallëzuen këta komandant. Me gjithë që një kohë nuk na kanë kallëzuen se puna e babës, Ahmet Kodrës, mos mi shqetësu fort se i mërzitshëm i madh i vllau kon Naser Kodra. E kështu që mas do dite qëta komandant të luftës i kanë tregu Ahmetit, na e kena marrë vesh që Naseri është i vranë. Në ofenzivën e Çiçavicës me 24 shtator ka ndodhë vrasja e tina. Ka kthehen forcat pi Çiçavice, u ndesh me ta në kolonë edhe ka zhvilluen sa ka pas mundësi dhe municion betejën me shkie. Ranë e kena përjetu ramin e Naser Kodrës, i madhi vllau joni, shumë ranë. Vëllai, me të vërtetë po them, shumë ranë e kena përjetu vrasjen e Naserit. Po aja u bo mo se nuk zhbohen, se dikush u duft me shku për mu çliru veni këty në Kosovë, edhe në krejt venin ka ekziston shqiptaria. Po edhe jem krenar që kem pos një vlla që i ka dalë zot atdheut. Jem shumë krenar që kem pos një vllaën që i ka dalë kundër armikut. Ne mu kthy koha për mu taku me to, po s'bohet kurrë. Shumë jam i etun për me kon me Naserin, mu taku edhe herë si përpara, po s'bohen ato. Shumë kam fjalë me to për me zhvillu apo dhe gjithçka. Naseri u kon shumë i lidhun me mu. Edhe pse i treti vllai Naserit jum konën. Tre vllazni i treti. Po shumë qaq jum kon i lidhun me to dej qaty. Shumë jum kon. Shpesh herë ja bëjsha kur marrshin ofenziva me hi në Prekaz, thojsha: "Naser, po du me nejt." "Jo vlla, the, ke je i ri, kapi familjen edhe dilni, dilni të dajt e ke me largu pi këtij veni se pritet gjithë rrezik këty." Si me zor diqysh më largojke pi këtuhit. Kam kujtime me Naserin gjatë luftës shumë, kur vike prej rojave që ish në rojë, duke rujtur që e kish ndrrimin me majt, kur u kthejshe, kthejke këty në oborr të shpisë që ike, Naser isha një lodhë, çapat, ikim kafke si vogël për faqe dhe kje jo mirë është, qetë është, gjithçka jem nën kontroll tu e vëzhgu terrenin. Edhe mezi s'pritsha me i taku kur vike pej pozicioneve që ish.